Dy prej muraleve të vendosura në dy pikat rëndësishme të Tiranës, në fakt janë klasifikuar në 100 më të mirë të botës, sa i përket street artit apo artit të rrugës. Gjithsesi, ende është duke vijuar votimi, madje njëra prej tyre, ajo që ndodhet te kryqëzimi i Lanës, e bërë nga artisti WD, është në fakt e renditur në 10 më të mirë. Se si do të shkojë votimi, pritet të shohim rrugtimin e këtyre dy arteve të rrugës, dy muraleve të cilat më të vërtet janë spikatur gjatë këtij viti. Për 12 muaj të fundit, Street Art Cities zgjodhën disa nga muralet më të mira në të gjithë globin, të cilat po i nënshtrohen një votimi ndërkombëtar dhe mes tyre janë edhe këto dy imazhe që vijnë nga Tirana. Një nga ato murale tashmë është në 10. Votimi vazhdon deri në datën 6 mesapash. Por është konsoliduar të paktën që Tirana përmendet në gjithë ato kryeqytete kaq të njohur se po i vëzhgoja me vëmendje. Flasim kryeqytete më të mëdha të botës, si New York ose São Paulo ose Kanada, pas Berlin. Konkretisht është WD, i cili nuk është herë e parë në fakt që futet në 10 më të mirë të botës dhe pastaj vjen një 24 vjeçar Gera. WD është nga Indonezia, ndërsa Gera është nga Greqia. Votimi do të vijojë deri të dielën e 6 shkurtit dhe çdo kush mund të votojë në platformën Street Art Cities apo atë që njihet si arti i rrugës. Muralja e WD ndodhet në buzë të Lanës, në një vërtet një kënd shumë interesant ku rroket nga qindra mijëra sy për hir të vërtetës dhe është figura e një vajze kontemporane dhe e dyta ndodhet në komunën e Parisit në kryqëzimin me kompleksin Dinamo dhe rruga e Kosovar. Këto murale janë kryuar vitin e shkuar në kuadrë të Mural Fest me kurator qyriako Sofithi dhe Helidon Haliti.